Janë disa zanate të ndryshme që po shkojnë drejt zhdukjes e në shumë zona sot ato mungojnë. I tillë është edhe zanati urdhëreqësi që në shumë qytete nuk ofrohet për shkak se tashmë orat janë elektronike apo një përdorimshme. Por në Buqis ka mbetur i vetmi urdhëreqës i cili këtë punë e bën pa ndërprerje për 30 vitesh. Zenet Dreqi tregon se pasioni i tij për të marrë me rregullimin e orave nisi rreth 65 vite më parë kur ai ishte në klasë 4. Zeneli na tregon se vazhdoi të merre me këtë zanat edhe në periudhat e tij të tjera të shkollimit, ndërsa para viteve 90 e ushtronte me kohë të pjesshme pasi duhej të bënte edhe punë të tjera. Megjithatë, urdhëreqësi Zenel Dreqi na tregon se për 3 dekada me radhë i është përkushtuar vetëm këtij profesioni. Po, këtë zanat e kam ushtruar si që tha që në klasë të katërt më pëlqente, edhe e pillum me një orë që blem në atë kohë një nga to të liret po mekanike me kurdisje, edhe pillum të merim me të bashkë me vllajnë, po në atë kohën e prodhoshim edhe shumë ideja duke pas atë dëshirën, pasionin për të marrë me punë të holla, si me thanë. Se prodhoshim edhe në shkollë, prodhoshim mjete mësimore, kështu më kujtohet bile prodhum atë një zile elektrike që quhej gjaj madhe në atë kohë, bashkë me vllajnë. Edhe fillum atorën që blem, kape mbyll disa herë kështu, prodhum palpinca, kaçavit kështu. Edhe fillum t'ja marrim dorë nga pak, edhe kur kam rregulluar orën e parë, domethënë kam ndjenjë një kënaqësi të veçantë, edhe që aty ushtu shumë pasioni për të marrë me këtë zanat. Edhe kur kam qenë për shkolla, gjithmonë i kam pas marrë veglat me vete. Pas vitit 90 jam marrë posaçërisht si i përkushtu vetëm me këtë profesion. Jo, në shtet nuk kam punu. Vllaj po pat punu ca kohë vllaj. Pastaj jam ndru disa sahat që ka pas këtu. Edhe vllaj tjetër të dy vëllezrit kam punu gjatë me riparimin e orave. Zeneli është i vetmi zanatçi orësh në qytetin e Minatorve e nëse dikujt i prishet ora, ai e di se ku duhet ta çojë pasi nuk ka alternativë tjetër. Ndërkohë për Zenelin, pengu më i madh i tij është që këtë zanat që po humbet nuk mund ta trashëgojë tek fëmijët, pasi ata nuk e preferojnë. E kam dëshirën, por dy vajza kam edhe një çun, vajzat janë në shkollë të lartë, ato e kanë të zgjidhur, po çuni ka shkollë të mesme elektrike, merret me zanatin edhe ka dorë të mirë, po kjo i duket si punë e vështirë, me thënë të drejtën, sepse kjo kërkon edhe në radhë parë kërkon vullnet, por edhe precizion të lartë kërkon, kuptohet e po. Vejre që të rinjtë sot synën pjesë e mirë, synën pas shkollave të larta. Por them që ashtë mirë, sidomos një i ri apo e re, që nuk e shikon veten shumë të ahë për të hecë për para në shkollën e lartë dhe t'i futet profesionit. Është gjaja më e mirë që mund të bëjë njeriu.